nuk lexojnë shqiptarët. Lidhet me atë që thash shumë se nuk duan morë zotë. Jo, duhet lexojnë, se kjo është e bukura. Për këtë do flasim, ndiqni klipin, rikthehemi pas pak me të tuar fantastik studio. Apo e zëvendëson teknologjia librin? Kësaj pyetje nuk mund t'i përgjigjemi saktësisht, por që shqiptarët po lexojnë gjithnjë më pak, këtë e vërtetojnë edhe shifrat më të fundit të Instat. Më shumë se 1 milion shqiptar nuk kanë lexuar asnjë libër gjatë vitit të kaluar. Ishte ky një prej rezultateve që doli pas anketës së bërë nga Instituti Statistikave për vitin 2017, ndërsa ata që kanë lexuar më shumë se 10 libra janë vetëm 44.000. Shifrat janë të frikshme krahasuar me vitet e kaluara. Numri frekuentimeve në bibliotekën kombëtare thuajse është përgjysmuar duke rënë në 88.000, nga më shumë se 150.000 që ka qenë në vitin 2016. E duke mos u mjaftuar me rezultatet e studimit, biblioteka kombëtare u përfshi brenda 2 vitesh, një herë nga zjarri, një herë nga përmbytja, duke dëmtuar më shumë se 12.000 botime. Por pse nuk lexojnë shqiptarët? Është faji institucioneve që nuk japin vëmendjen dhe nxitjen e duhur, jetesa e vrullshme, çmimet e librave, të rinjtë që janë gjithnjë më të drejtuar drejt jetesave sociale, apo kanë ndonjë arsye tjetër se pse më shumë se 1/3 e popullsisë nuk lexon? A ka funksionuar ashtu siç duhet nismat e marra si dhuro një libër, dhuro një jetë, takohemi për një libër? A janë të mjaftueshme bibliotekat? Ky studim i Instat, nga i cili rezulton gjithashtu se 900.000 shqiptar mbi moshën 25 vjeç nuk din asnjë gjuhë të huaj, ka shkaktuar jo pak debate e diskutime në rrjetet sociale. Pas publikimit të këtij studimi, për Report TV kanë ardhur reagime nga botues, të cilët shprehen se kjo situatë alarmante nuk është e vitit të kaluar, por ky problem serioz është konstatuar që më herët. Ata shprehen gjithashtu se institucionet duhet të marrin masa, pasi sektori i librave ka avancuar, ndërsa i bibliotekave ka ngjelur në vend. Shumë mirë jemi rikthyer. Shumë mirë që jemi rikthyer, po nuk jemi rikthyer vetëm siç e shihni. Si çka, a di se është kjo sot? Maj Myers, domethënë zgjuajmë të thënë një gjë se do t'i prezantojmë edhe direkt në fyt. Do t'i prezantojmë ftuarit. Lutem, mund t'i prezantojmë ftuarit? Sot. Erjon Kristo, pedagog në Universitetin Marin Barleti, edhe redi për Leka studiues. Mirëseherë. Ti s'ke nevojë për prezantim, po bëjmë kështu këto klishe. Unë s'kam, po kanë ata të tjerët. Faleminderit që jeni sot program. Po sot si ka thënë ai, fillimi i mbar gjysmë punës, por e fillon me nerv, domethënë që do gjysmë punës dohet me nerv. A thash se filluam mbar duke të ftuar ty? Edhe kjo. Unë e kam këmbën, e kam të mirë. Edhe kur isha i vogël më merrnin për të bërë këmbë. Hyre me të djathtën, ë? Hyre? Hyre me të djathtën kur hyre? Nëse më duket se hyra me të majtën. Ters gjithë sezonit, ters. Ja, më jo. Nice, nice. Për te shakave, ndalemi në një tematikë e cila vërtet është shumë interesante dhe ne duam që ta ta flasim në studio sepse është shumë e rëndësishme. Kemi këtu një pedagog i cili është shumë i pamshëm dhe po pritë dalë te atje. Më fal. Edhe sigurisht që është personazh i njohur, po edhe lexon pafund. Dhe kemi edhe një studiues i cili me sa ka thënë pafund. Jo, nuk lexon pafund, i ha librat. Jo, se nuk i pëlqen kjo shpreha që ashtu nuk i pëlqen. Ka dhe momente që nuk lexon. Ka. Po duhet thënë kjo. Ka dhe momente që nuk lexon. Cili është vendi i preferuar për të lexuar? Kot përpyetje kështu. Një kafe e qetë. Mjafton që të mos ketë shumë muzikë edhe. E gjendë do të tiranë një kafe të tjilë të qetë? Po, e gjendë. Me vështirësi, po, gjendet. Ose reti zjetë me kamarierët, se di, nga që njemi personalisht, zjetë, të lutem ule atë muzikën, të lutem ule atë muzikën, se që do të ledzoj. I të drejt i thëtë që ule muzikën se ta futa me libër kërkës. Pse jo? Kishë kërtenim për shumë. Dhe nisim, tani... Kërtenim efikas. Ka disa ditë. Libri kur të qëllon në kokë të vret. Jo, se do mos nga këta të trashët, me kobertin të trashë. Jo, të vret mëndjen, them. Është që... Isha kështu si metaforë. Do e nisi me shifrën, tani, se dhe më ka ditë që është bërë kështu si gurgule në rrjetet sociale dhe nuk e di pse jemi impaktuar kaq shumë dhe jemi shqetësuar kaq shumë. Ti je shqetësuar që 1 milion shqiptar nuk kanë lexuar gjatë 2017-s? Tani ta them, tani me një të madhe, kështu që të trihet vëmendja e gjithëve. Edhe pastaj ta sqarojmë mirë. Është gomari u trondit shumë kur i than sa të gjatë i ke veshët. Tani, më fal, ngeli shqiptari që se prek librin me dorë, ngeli që ta zbuloj këtë nga statistika. Ato e din vetë që se prek librin me dorë. Do të thonë ti nuk është bërë celularë kështu si dorë tretë. Nuk të duk fare çuditshme, habitshme kjo shifër do thuash. Po nuk u duk sepse ne shumë më lart, më thënë drejt. Prisa kaq shumë që s'lexojnë shqiptarët, okay. Disa gjëra dua t'i them. Okay. E parë punës një herë, kjo nuk ishte në një shifër kaq e frikshme sa u prezantuan a njerëzit.
Dhe duhet të sqaroj një gjë që nuk është thënë, si thua, që unë e kam bërë duke studiuar dhe duke u informuar, që ky anketim që bëhet prerë parë në 2017-ën, nuk ka pas të bëjë me kulturën e leximit. Okay. Pra, a lexojnë shqiptarët apo jo? Dakord. Ky anketim ka pas të bëjë me arsimin gjatë gjithë jetës. Pra, a arsimohen shqiptarët gjatë gjithë jetës? Pra, pyetja bazë aty, si thua, qëllimi i asaj, nuk ka qenë të kuptojmë nëse ndonjëri është goditur me libër në kokë, siç po bëja humor, apo jo. Dhe prandaj aty flitet për moshën nga 25 deri në 60 vjeç, ndoshta edhe çik më tepër. Pra, nuk flitet për atë moshë që është mosha ku njerëzit pak a shumë lexojnë më shumë. Pra mosha e rinisë dhe mosha e adoleshencës dhe e fëmijërisë. Dakor. Sepse, si thua, për shkak të detyrimeve shkollore etj etj. Po. E dyta, kjo statistik është bërë me një 5.000 e cave njerëz. Si thua, janë marrë një 5.400 familje. Kampion, pra, kampion, shumë kampion. Kampion, i shumë i vogël. Okay. Dhe është shumë shifre e madhe për, të, shumë, për mua, në gjykimin tim, me gjithë se ato kanë, si thua, përpjekje që të kenë të gjitha shtresat e popullsis, nga të gjitha qarqet, nga të gjitha, si thua, ka një përpjekje shkencore për ta bërë këtë. Dakord. Dhe e treta, po të marrësh të njëjtën statistikë në botë, për shembull, Italia e ka jo 35, po e ka 55% mos leximin të popullsisë. Pra i bie 16 nuk kanë lexuar një libër gjatë një viti. Okej. Okay. Që thotë është më lart se ne. Kombe të tjera si Gjermania, Anglia, ku diun, janë pak a shumë 30, 31, 27. Domethënë janë në këtë fash. Spanja është 37.5. Domethënë të dashur bashkëdetar, ja kemi fut Spanjës. Wow! Në futboll nuk kemi çati bëjmë, ja. Po për libra? Ama. Po flasi dhe kolegu pa e sqarova çik për çfarë po bëjmë fjalë. Pra, është bërë një anketim për të kuptuar nëse shqiptarët studiojnë gjatë gjithë jetës. Jo, kjo është kjo që sa më parë. Nuk është bërë mbi kulturën, por ka dhe sondazhe të tjera për kulturën e leximit janë pak a shumë në këto shifra. Jo, ke bërë shumë mirë që na shpjegova sepse tek njerëzit sigurisht nga portalet, nga gazetat, nga televizionet është ka ky lloj impakti që për leximin e përgjithshëm, për kulturën e përgjithshme, sidomos të rinjve, për t'u rënë pak nga që rinj gjithmonë me celularin dorë, me sa duket. Tani shqetësimi më i madh besoj është kur një 25 vjeçar nuk lexon dhe jo kur nuk lexon një 70 vjeçar, ëh, besoj. E kanë marrë si shtresa 25, 35, 35, 35. Mirë, dakor, po besoj që shqetësimi më i madh janë marrë shumë shtresa dhe në fund pastaj llogarit nuk dalin mirë. Tani, na e shpjegoj Kristo normalisht, po doja do të pyesja, ty të ka bërë impakt, në më thënë, të ka çuditur kjo shifër, jo? Shifër e frikshme është, por nuk më çudit, në fakt, dhe nuk më çudit, sepse që nga sjellja që shikoj sa po dal nga shtëpia, sjellja e njerëzve, në mënyrat ndryshme, gati që ke mënyra që si ecin, si i japin makinës, si të përgjigjen rrugës nëse i pyet për diçka. Ndjehet një lloj agresiviteti kompleks në fakt në qytet, në Tiranë. Mirë, fakti që simi shumë në humor që pikë mëngjesit nuk besoj ka mendon që ka lidhje drejt për drejt me librat për shkak. Humor gjithë ditën, se pikë mëngjesit është të mohabet. Por se do unë jam me nerva në mëngjes, domethënë se jam vonë gjithmonë, po lexoj ç'o lexoj domethënë. Por ka të bëj shumë dhe si e manifeston nervin. Edhe nervi mund të manifestohet me një farë, po themi, sjellje e disi estetike ose më okay. Më çik edukat. Po. Ose me pak humor. Pak edukat. Jemi qenë njerëzore, nuk mund të konceptohet dot mos kemi nerva. Por ka një problem që në Shqipëri, siç e kam konstatuar unë, leximi serviret si një faktor fakultativ. Ndërkohë që leximi është një faktor përcaktues. Në çdo gjë. Që do thot pak më thjesht? Që do të thot më thjesht, leximi serviret e zëm si një opsion në modus vivendin tënd, në mënyrën e jetuarit. Një opsion siç ishte po shkoj ke masazhatorja ose po shkoj ke filan qendër komerciale ose po shkoj në kinema. Nuk është por një nuk është opsion, kështu. Absolutisht nuk është një opsion i tillë. Por në të vërtetë leximi është një duhet të jetë vetë mënyrë të jetuarit me kultivimin e njerëzit. Okay. Në çdo aspekt, në çdo fush. Mirë, e bëjmë pak më personale, që edhe mos u mbasim kohë edhe për pakëritëm. Ti pse lexon? Unë lexoj që të zgjeroj njohuritë e mia, së pari, dhe të ditë i lexoj gjërat më thellësisht dhe më gjërësisht. Sepse leximi ka të bëjë me inteligibilitetin, në fakt. Dhe intelligere është pikrisht të lexosh. Okay. Nga italishtja. Po kur them të lexosh do të thotë të shquash më thellë.
në çdo tekst. Teksti nuk është vetëm tek libri. Teksti është dhe çfarë jepet në televizion, teksti është dhe folura jone e përditshme, është tekstur, është thurje. Dhe në këto thurje, leximi të ndihmon të shquash gjithmonë më thellë. Dakord, unë Utovet. Jo, jo, na futim mirë, po jo sepse... Jo, këta studiosit kështu flasin. Jo, na vjen keq për veten edhe për korat në cilat ne jetojmë. Dikur realisht lexonim sepse ishte e detyrueshme, dhe pastaj ajo detyrimi i shkollës ne na shkoi për shtat edhe kur u rritëm, kur kaluam disa breza se si mi brezi internetit, po sot ty do detyron mësuesi ti lexon vetëm një përshkrim sepse është edhe ky problemi tjetër. Më falni që po ndërhyj në këtë lloj forme, mbase mund ta anashkaloj diku, po mua për mua është problem që futesh në internet dhe lexon një rezume të librit të thua ke lexuar. Okej, okay, ja ku e kemi mësuesin. Ja ku e kemi. Ai e ka shumë qejf këtë mësues. Mësues. Atër, për te kësaj pyetje, nëse janë miliona që nuk lexojnë, ka pyetje të tjera që janë edhe më të rënda se kjo. Ata që lexojnë ç'a lexojnë? Kjo po, kjo qëndron. Pra, është pyetje shumë e rëndë. Përgjithsisht ata që lexojnë lexojnë romane. Dhe përgjithsisht lexojnë romane të lehtë, pra romane që nuk të lodhin kokën. Alla Daniel Steele. Po, nuk dua të përmendem, pra, se jam tik dhe nuk dua që t'i bjenë qaf Daniel Steele. Po, pak a shumë kjo është fusha ku notojnë. Ka dhe shkrimtar të tjerë që janë të dobët. Çështja është, ata që lexojnë, ç'a kuptojnë? Pyetje tjetër, se është ajo që quhet analfabetizëm funksional, që ti lexon, po s'kupton asgjë nga ajo që lexon. Okej. Okay. Që është edhe më e rëndë akoma. Dhe ti e sheh e prek këtë gjë me studentët për shkakun me të rinjt po, që lexojnë dhe nuk e prek. Okej. Okay. Edhe më prek më herë. Tjetra është rrjetet sociale sa kanë ndikuar tek leximi, sepse sa do të pyesja. Po shoh që sot në kohën tonë ka një përpjekje për të kuptuar që siç kam thënë unë dikur që në qoftë se populli shqiptar i në kafe, duhet të përpiqemi t'ia çojmë kulturën kafe dhe u hapën ca biblioteka, po. Kafe librari, kështu disa gjëra të lezetshme. Ka qenë edhe si me humor, po fund fundit në qoftë se institucioni është kafja, të kuptojmë që ta zbukurojmë jo vetëm me lulep edhe me ndonjë libër se si dihet ta prek dora dhe ndodh ndonjë magji siç. Po s'është gjë e keqe, bëreti po, lexon goxha në kafe, kështu që siç ka ndodhur. Kështu që me të drejtë e thash Kastile me që kolegu e shfrytzon kafen për redi me librat në vete. Po, natyrisht. Po si morë librat në vete si do lexosh? Po nga që s'ka kafe ti lla, janë shumë pra rrjetet sociale ku ka një përpjekje për ta paraqitur librin. Jo te Bukinisti, jo Agimbaçi, jo po. Beti Njuma, ku diun ai Blendi Salaj, kanë bërë një përpjekje për të kthyer figurën e librit si libër, edhe leximtarinë si leximtari. Pra ka shumë, ka është Arinda Guma që ka një defekt pikaloj që bën shkrime shumë që ka shkrime shumë të mira. Pra ka një përpjekje që të shfrytëzohet armiku për ta kthyer në mik. Pra, qoftë do ta marrim armikun. Rrjetet sociale. Po, rrjetet sociale çfarë janë? Kryesisht video idiote me meme dhe leshra që janë budalluku me loti çurg. Do kur i vdes ndonjëri në shtëpi këtyre ç'a loti gjej se këtyre u ikën loti çurg me këto gjërat për çeshë. Nëse kështu është realiteti. Dhe një gjë tjetër që nuk është para akoma, nuk është trajtuar me thellësi, që gjithë bota e ka dhe dikur është bërë një përpjekje nga disa persona për të sjellë librin elektronik. Po. Pra libri elektronik, meqense ka shumë pajisje elektronike që mund të komunikojë tabletra ajo gjëra na këto, mund të përdoren gabimisht edhe për të lexuar ndonjë libër. Mhm. Okej. Okay. Po të shikosh ka dhe shumë poezi që qarkullojnë. Po, është vërtet. Domethënë edhe Migjeni për shembull është ka një rilindje të Migjenit, në kuptimin që e shikon gjithandej nëpër Facebook. Edhe shumë poetë të tjerë shqiptare, ndërkombëtare, ka një se përshtatet shumë pak me situatën prandaj. Ka një, natyrisht ka dhe poezi të gjithë njerëzve, domethënë që nuk janë as poezi, po të tërë njerëzit përpiqen që të kthejnë një shije të artit, ose të kulturës, të dijes, të kësaj pjese. Problemi i madh i jashtëzakonshëm është që nuk lexohet shumë filozofi, nuk lexohet shumë kritik, nuk lexohet shumë shkencë. Dhe problemi më i madh nga të gjitha që duhet ta them edhe kjo është më e jashtëzakonshme, është që nuk lexojnë ata që e kanë për detyrë funksionale të lexojnë. Kush janë këta? Pedagogët, studentët, studiuesit. Madje studiuesit çik më shumë se të tjerët. Ti mendon që studiuesit nuk lexojnë ai sa duhet lexojnë. Mirë, mos merremi me kategoritë. Është ajo batuta që tha i bëra librat ujë, po në fakt ti kishe rënë çanta në ujë edhe
Mirë, mos më merrni. Tani që ta kuptoj unë dhe të vëmë ca pikë mbi, se më pëlqen të vëmë ca pikë mbi. Sepse kemi material. Deri tani kemi vënë te I, ja, tash po vënë te I. Jo, vëren një pikë ca. Si thua që armiku më I madh janë rrjetet sociale aktualisht. Që ta kuptoj arsye pse nuk lexohet, ëh? Është si magjezez. Nuk kemi çfarë të bëjmë. Okej, megjithatë ti je nga njerëzit edhe personalitetet e shoqërisë civile që I shfrytëzon në mënyrën më të mirë të mundshme rrjetet sociale. Po të dish, më shumë më shfrytëzojnë se I shfrytëzojnë, se do kisha bërë një 10 libra po të mos isha marrë me Facebook rreth. Merresh, Perion Kristo pranon publikisht që Po, e pranoj. Okej, dakor. Shiko, ne është edhe fakti tjetër, fakti. Nuk e di se sa fakt mund të quhet, megjithatë është një gjë që ne e hasim her pas herë kur pyet njerëzit pse nuk lexojnë, siç ka bërë dhe Agida gazetare jone, do ta ndjekë nëpërmjet Vox Pop. Shumica për tyre që a është e vërtet, a është justifikim, unë nuk di ta them që nuk kanë kohë. Nuk kanë kohë, nuk kanë nerva dhe mbi të gjitha e kapët atë timen qara. Po, ata e kapën. Se kam pyetjen për Redin, me që çfarë duhet për të lexuar? Ta ndiejmë materialin. Pastaj kthehemi. Cili është libri i fundit që keni lexuar ju? Libri i fundit? Po. Kam shumë vite që shkëlqoj. Jo, ai, mërso. Kur? Kur kisha provimet, pa në qershor. Lexon vetëm sepse kisha provimet apo lexon në përgjithësi? Sepse kisha provimet. Ku kam lexuar libra, ku kam kohë për lexuar libra? Vetëm për arsye kohë nuk lexon? Po. Muzeu e Pajfasis. Kur? Para 3 muajsh. A lexon shpesh? Lexoj. 4 deri në 5 libra në ditë. Po shoqëtet tua? Në shoh. Lexoni dhe ata në përgjithësi. Cili është libri i fundit që keni lexuar? Gazeta. A të lexoni çdo ditë? Po. S'është pra lexoj shumë, po Kështjelli Ismail Kaderes. Kur? Ka rreth 2-3 muaj. Pse nuk lexoni shumë? S'kam kohë. Po tash po lexoj doni I qet. A lexoni shpesh? Po lexoj. Cili është libri i fundit që keni lexuar? Asnjë. S'kam kohë, tha, mos gabojmë njëri prej atyre zotrive. Mi të thara lexoj edhe gazetën. Po mirë, tash leximi është ajo, po jo librash. Gjithsesi, çfarë duhet për të lexuar? Duhet kohë, duhet përqendrim, duhet nerva, duhet para? Mbi të gjitha duhet dëshirë. Erion Kristo më përpara përmendi që dhe jam shumë dakord me mendimin e tij që këtu nuk lexohet filozofi, po duhet I bëjmë një zbërthim të shpejt etimologjik filozofisë, që është dashuria për njohjen. Dhe si kusht për të njohur, nevojitet kjo dashurie. Kështu që baza është dëshira, dashuria pra. Dhe dëshira duhet kultivuar, duhet orientuar. Qynë moshtë vogël, mundësisht. Dhe ajo që ka unë konstatoj masivisht në shoqërinë tonë, është që kjo dëshirë mungon, kjo dëshirë është e pakultivuar. Të gjitha të tjera të pasaj I konsideroj justifikimet e dorës dytë, dorës tretë e më tutje. Okej, okay, qëndrojmë pak të më falë një sekundë. Se, më, okay. Më kapi bukur edhe kam një pyetje metafizike që kolegu më kupton shumë. Për qa duhet leximi në Shqipëri? Kjo është e rëndë pasaj, po e shtrove kështu. Excuse me, po. Po e shtrove kështu, është e rëndë. Ne duam ti bëjmë të rinë të lexojmë. Do me thënë. Bëhem unë dot me Mercedes në ato MGL-rat që janë ato AMG-rat që gjithësorat që janë ca. Bëhem dot duke lexuar? Jo. Kote kam? Jo. Po që të duhet, ty së duhet ajo? Po një sekund pra nuk më duhet mua, po I duhet ati kalamanit. Bësh dot doganierë po lexove? Normalisht një shkollë ekonomie dhe ekonomiku duhet ta bësh. Jo, nuk bësh. Se kemë kollaj ta blesh. Okej. Ose ti është dikun pra ti. Pra, bësh dot deputet. Po lexove? Nuk bësh dot. Kështu që çështja themelore sot që shtrohet nuk është sa lexon shqiptarët. Okej. Nuk është si lexon shqiptarët. Pyetja është, ore, o vlla, për çfarë të lexoj unë, o vlla? Kjo është pyetja më magjike. Pse duhet të lexoj? E kupton që të bëhesh me syze si fund kavanozi, për çfarë duhet lexosh? Tani pse të gjitha ndodhin të dukuri? Sepse dija që përmendi kolegu me të drejtë, dashuria për dijen, dashuria për njohjen nuk vlerësohet. Ka humbur vlerën dhe peshën e saj. Po hajde ta rikthejmë. Hajde ta ndryshojmë. Po hajde ta ndryshojmë. Hajde ta ndryshojmë pra. Si ta ndryshojmë? Me çfarë ndryshohet në qoftë? Jo, nuk ndryshohet kështu, dakord. Është se më pëlqen. Është kjo, këto janë pyetje shtet formuese. Nuk janë pyetje varilesht, një qipresht. Këto janë pyetje që krijojnë kombe. Dhe kombet të tjerë janë përgjigjur po,
dia duhet. Finlanda ka thënë kështu apo jo? Japonia. Norvegjia ka thënë kështu, Japonia. Që 82% e popullsisë janë gjithë lexues të gjitha grupmoshave. 10% ka këtë mos leximin Norvegjia. Etj. Kombe të tjerë shumë të zhvilluar që kanë dhe teknologjinë shumë të zhvilluar. Letonia, Lituania, Estonia. Duhen politikat mirëfillta. Slovenia, merr Slovenin që janë pak a shumë domethënë nuk është se janë shumë larg nesh, por kanë investim të jashtëzakonshëm në politikat e leximit. Pra, un mund të mos dua të lexoj, por e ke për detyrë kushtetuese të lexosh, siç ke për detyrë të votosh. Megjithse në Greqi për shembull e ke për detyrë të votosh, në Belgjik të gjobisin pas votove. Pra ka ca norma që kombet dhe shoqëritë e tjera i kanë bërë të tyret. Po pse i kanë bërë? Sepse kjo botë është bota e dijes. Sot, kurse ne s'kemi nevojë për dijen. Pse? Sepse ju paraqitet edhe një lajm pak më parë, një njerëz me pistolet mund në mes të lokalit, mund në mes qytetit. Mund në komisar. A është kështu? Po. Ti marr un punë me një pistolet o burr. Për çfarë do duhet libri? Libri është davaje madhe shumë. Është davaje gjatë, fillon këtu, domethënë dhe sa më shumë lexon, aq më shumë kupton që s'di asgjë. Që s'di asgjë? Kurse kush lexon? I di të gjitha. Kështu ndihesh ti rreti? Jo, sa më shumë lexon, kish defektoz. Un po marr për njerëzit e tjerë. Sa më shumë nuk din, aq më shumë t'japin mend. Po, kjo qëndron. Jo, unë mua më ngacmoi ajo që tha Redi pak më parë që fillon që në fëmijëri dhe duhet të ushqehet që në fëmijëri. Ja, dhe ta them unë se sot më dërgoi njëri një rastësisht një djalë im tha 10 vjeç po lexon libër, ishte ora 10 i natës, e kështu. Edi thashon ka lexuar 13 libra, tha, shumë i gëzuar. I thashon e je çik von. Pse tha? I thashon duhet ta kishe nisur që 3 vjeç, madje edhe më herët. Po. Si tha? Në fillim ja lexon ti? Po, ashtu është. Pastaj lexon ai. Po normal. Madje leximi fillon 20 vjet para se të lind fëmia, se fillon që me prindin. Që me prindin. Okej. Okay. Pra prindi lexon dhe i kultivon fëmijës leximin. Leximin. Jam dakord. Siç prindi piraki, edhe mëson kalamanin të piraki, kthehet keq mbabi se është e mirë. Shiko, ka edhe një, ma, nuk e di tani, po bëhem shumë popullor edhe. Jo, dua ta po popullor, popullor, se është çështja akademike kjo. Se po flasim për libra dhe po marrim një për libra. Mendoj jush për libra po flasim se po flasim. Shiko, ta them një gjë se dua që të ma kapi kamera dhe të ma nxirin në video kështu. Okej. Fiksim e ka. Jepim. Ç'do dua ta them? Një popull që shet atje libra në rrug. Në rrug. Pra që e ul gjën më të lartë që ka shpikur njerëzimi, librin. E çfarë është libri? Libri është akumulimi i dijes dhe përcjellja në brezat e tjerë. Dhe e shet në rrugë. Pra po flasim për bukinistë, ose mund të mitet në njëri në fyt. Bukinistët shesin në tezga, shesin në ka një fjalë për librin e vjetër dhe libri nuk hidhet si me qen qurre në rrugë, në pluhur, në ve, në balt, sepse kjo tregon nivelin e shoqërisë. Ku e gjen librin? Në ve. Kaq vlen. Okej, okay, sa të lë pa fjalë, hë. Çfarë do të thojë? Jo, është ka edhe nga ata njerëz që mendojnë, ha, për fëmijët që lexojnë. Aman që ti lexon kaq shumë fëmijët se bëhet budalla pastaj, po lexoj shumë. Është edhe kjo. Ky perceptiv. Po ja na shikon edhe. Po pra. Mua nuk më duken të dy budalla. Po pra, njerëz që duken ty, po kush e di si duken aty atje. Jo, që ta përfundoj me Redin këtë pjesën. Ti e ke filluar që i vogël ta kanë ushqyer këtë dashuri? Mendon që po se ushqyeve që fëmijë nuk është se është diçka e lindur kjo dashuria për librin, duhet ta ushqesh gradualisht. Për mua është përcaktuese të ushqesh që fëmijë. Okej. Okay. Sepse Erioni po fliste më përpara për shijen dhe shija kultivohet gjithashtu. Shija nuk vjen nga qelli. Po, patjetër. Okay. Kultivohet, trashëgohet, mësohet. Dhe me kalimin e kohës, ti e sofistikon, e rafinon gradualisht. Siç ke bërë ti, ndër vite, deri në këtë moshë ke arritur. Patjetër, duke u thelluar, duke u zgjeruar. Kristo, ti si e bën? Si mbush mendjen studentëve se që të heqin dorë nga Facebooku dhe të mësojnë? Kjo është e vërtetë. Fal, të lexojnë. Kjo është e vërtetë. Për këtë kam një mburrësi, domethënë, një mburrave cllëk, do ta them. Të sepse më kujtohet kur një miku im, që vinte me një librin tim në krah kështu, s'më kish bërë njëri mua një të lexoja libër. Dhe kam bërë të lexojnë edhe ca mama, baba, prindër të studentëve, që merrni librat e mi ose të ato që rekomandoj dhe i lexoni dhe ata. Edhe unë gjithmonë kam një shprehje, them unë, bëj dhurat një miku një libër. Sepse ai vërtet mund të mos e çmoj si dhurat. Por rastësisht mund të ndodhi që një nipçi ai ti pas shumë vitesh ta gjej në bibliotekë. Dhe takimi me librin është si takimi me alienët.
njerëzit kur janë takuar me librin, marrin vetëm Orhan Pamukun, që ka thënë shprehje. Lexova një libër dhe jeta ime ndryshoi plotësisht. Kështu ka thënë ai. Unë zua të bëhem i mençur se ai që është Nobelist. Kështu që mund të ndodhi që ti ndryshoj jetën. Me librin ti je ndryshues. Po, mund të ndodhë. Ti ndryshoj jetën. Ashtu si kurse takimi me drogën është jetë ndryshus. Takimi me... Me forurin rinor të partisë. Ishte mesaj super për ta mbyllur, për ta përfunduar bisedën. Kjo është një super mesaj dhe... Lecojnë ndo një libër se... Po, ba ikën minutat. Ku të lëti? Ku të lëti? Po, të fundit, lutem. Po, patjetër. Rioni më përpara na quajti defektoz, besoj se jemi të dy defektoz. Unë jam shumë defektoz. Defektoz do të thot diçka që nuk bën efekt, nuk ka efekt diçka tjetër. Kjo është domethënia. Tani, doja ta mbyllja me këtë që Adam Smithi, që ka qenë një filozof politik i shekullit 18, tek pasuria e kombeve, ka një shprehje shumë të fortë, e cila është edhe thelbi i filozofisë vetë, që thot ngacmoje tjetrin në interes. Dhe duke qenë se u fol më përpara për politikat arsimore, tani dua të flas pak për politikën në... Vetëm se s'kemi kohë, duhet ta shumë shpejt. Për politikën në mikro, në tavolinat ku diskutojmë për ditë në për kafe. Shqiptari sot e ka shumë vështirë të ngjalli interesin për librin nëse ti i thua vetëm duhet në formë moraliste. Okej. Tu Erioni besoj do më kujtoj pak më mirë, i duhet bërë një dialektik e tillë që ti kuptosh interesin dhe pasi ti kuptosh interesin, të paraqesësh një uri më të thelluar se ai për interesin që ka ai. Okej. Okay. Edhe që ta bësh ta tërheqësh drejt librit. Dhe që ta tërheqësh. Domethënë sa më shumë sofistikohet padia, aq më shumë duhet sofistikohet dia që ti dal përballë. Kjo është një tematikë e cila do haja zakonisht shumë kohë. Sa e fash një batutë kështu nobeliste. Po, nobeliste. Donim shumë ta vazhdonim, por nuk kam kohë. Jo, s'kemi kohë, e kemi ka kaluar, madje se na pretendim. S'ka kohë për të lexuar, e di unë. Jo, jo. S'ka kohë për librin. S'ka kohë për televizive. Kështu që është tjetër gjë. Faleminderit që na bët këmb në emision, edhe që nisëm sezonin. Faleminderit me kolegun. E redi është kështu perle rallë.